deputeteve. Propozimi socialistëve për ta shpresuar ndëshkimin ndaj deputetëve parashikuar në rregulloren e kuvendit nuk është një surprizë për Sali Berishën. Në një konferencë për mediat, kreu i Themelimit pohoi se sipas tij Edi Rama mund të marrë çdo mas kundër opozitës. Ai kur ka bërë gru shteti, kundër shtetit dhe merr kompetencat e parlamentit vet në dorë, është i aftë të propozojë çdo ligj dhe çdo mas. Po problemi është se mosbindja civile do vazhdoj edhe qoftë dhe me një deputet të vetëm të Partisë Demokratike që do mbetet aty, ai do marrë përgjigjen që meriton. Ish kryeministri qartësoi se deputetët e Partisë Demokratike nuk do të bëjnë asnjë hapas në aksionin e tyre dhe shtoi se ka nisur edhe reagimi në popull. Deputetët e opozitës do të marrin dhe do qëndrojnë me të gjithë qëndresin e tyre. Kjo është betej pa kthim. Do më falish. Beteja pa kthim është betej pa kthim. Tani, gjithnjë e më shumë po zjen Shqipëria kundër këtij regjimi. Po zjen. Edhe pse flet për reagim popullor kundër qeverisë, Berisha sërish nuk tregoi një datë se kur do të jetë pika kulmore e protestës parlamentare, pasi sipas tij do të jenë qytetarët ata që do ta vendosin. Vlimi është vlim, shpërthimi është shpërthim. Kalohet nga vlimi në shpërthim, do thoni ju, i sigurt se do të ndodhi. Cila është dita? Unë nuk e kam akoma përcaktuar se cila është dita. Do të jenë më shumë qytetarët ata që e përcaktojnë, por ajo do ndodhë. Siç e shef, ajo do ndodhë. Kreu i Themelimit pohoi sërish se bojkoti parlamentar nuk është një skenar i tyre, pasi sipas tij vetëm me protestë mund të arrijnë qëllimet e opozitës.